Zonjën Rudin Ajdar, ish deputetën e Partisë Demokratike, kam të ftuar në studio për një bisedë. Mirë se erdhët në studio, zonja Ajdar. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Kjo është një ditë e veçantë për ju dhe familjen tuaj, por jo vetëm. Përkujtohet pikërisht 25 vjetori i vrasjes Ajzem Ajdarit, babait tuaj të ndjer, simboli i demokracisë, ish udhëheqësi i lëvizjes studentore 1990. Paka shumë gjithë ato të cilat ne i ndoqëm, por do doja që të rrëfenim diçka për tek saj në këtë bisedë së bashku. Fillimisht, çfarë përkujton, sa herë që në kalendar shënon 12 shtatori, çfarë do të thotë kjo për ju? Si bie e ti, kuptohet që është një ditë e hidhur, pra do të thonë humbja e babait në një moshë fare të re, patjetër që kalon një shenjë shumë të madhe në jetën time, por ajo çka e ka bërë më të lehtë dhimbjen ka qenë pikërisht ndarja e dhimbjes me qytetarët shqiptar, sepse ai ka qenë një njerëz shumë i dashur për shumë njerëz dhe kemi pasur fatin që në këto 25 vite dera e shtëpisë tonë nuk ka qenë asnjëherë bosh. Dhe sa herë që vjen 12 shtatori, ne kemi fatin dhe privilegjin pra të ndajmë dhimbjen tonë me shumë qytetarë shqiptarë, të cilët vinë dhe bashkëpunëtor të babait, njerëz të shquar, figura të shquara të politikës shqiptare që vinë në shtëpinë tonë për të ndarë këtë dhimbje së bashku, nga prizmi personal ose familjar. Kurse mund të them edhe këtë, sepse patjetër që kanë kaluar 25 vite dhe duke qenë se kanë kaluar 25 vite për si fëmia e tij, patjetër mua më duken sikur kanë luar 25 ditë, por gjithsesi ajo çka është e rëndësishme për një figurë si Ajzem Ajdari dhe për veprën pra që ju përmendët që nga lëvizja studentore e pastaj si nismëtari i themelimit të Partisë Demokratike, e më tutje duke u bërë kryetari i parë i Partisë Demokratike dhe duke qenë një nga oratorët më të shquar për sa i përket aktivitetit të tij politik në parlament, po jo vetëm mënyrën se si ai komunikonte me qytetarët, mënyrën se si ai niste çdo lloj protesta apo mitingu apo qofte dhe aktivitetet të ndryshme për që a i ka bërë greva urie, e shumë gjërat të tjera që ne i mbajmë mend në ato vite, tregon që Ajzem Ajdari ka qenë një njeri shumë parimor, shumë i fort dhe shumë guximtar në mënyrën se si ai luftonte për ideale dhe parimet e tij. Dhe kjo më ka frymzuar si një politikan e re, si e bia e tij, por edhe në ambientin që jemi sot në politikën shqiptare, ku mendoj që figura e tij dhe vepra e tij fillon dhe bëhet edhe më dobishme për të parë si pikë referuese, sepse janë shumë pak të tillë pra në arenën politike ku shikojmë politikanë të cilët politikës shqiptare figura si Ajzem Ajdari. Absolutisht po, kjo është një po e qartë dhe një po absolute për shumë demokratë dhe demokrate që bashkëbisedoj çdo ditë, por ai nuk ishte vetëm i demokratëve, ai padyshim sakrificën që bëri për instalimin pra të demokracisë në vend, ai mbi të gjitha ishte një njerëz që luftoi për lirinë e këtij vendi, për hapjen e Shqipërisë, pra shumë liri që ne i gëzojmë sot janë fal Ajzem Ajdarit. Dhe këtë ma kanë thënë dhe në Amerikë kur isha për shumë mes miqve të komunitetit shqiptar, shpeshherë disa nga miqtë e mi thonin që mos ishte babai yt, ne ndoshta kurrë nuk do ta kishim gëzuar Amerikën. Dhe sot shumë prej lirive që ne sot i marrim të mirëqëna ose duhet të kuptojnë që nga vinë dhe si kanë ardhur, duhet në këtë ditë të rikthehet, pra të jetë një ditë e cila është ditë po ashtu edhe e shpresës dhe kujtimit që Ajzem Ajdari, një 35 vjeçar i cili luftoi për 7 vite fort për të hedhur poshtë regjimin më të egër komunist dhe arriti të themelonte dhe të rikthente shpresën në këtë vend. Kështu që shumë të rinj sot mendoj që mund ta përdorin këtë histori apo trashëgiminë politike të historisë së veprës Ajzem Ajdarit si mënyrë për të frymzuar dhe për të personalisht sa e keni trashëguar politikën shqiptare. Sa mendoni se i ngjani babait tuaj? Mendoj që është një gjë për të vlerësuar nga të tjerët, sepse asnjëherë nuk mund të them që mund ta bëj këtë lloj bilanci vetë. Thjesht ajo që un jam munduar te masa është që të ecë në hapat e tij. Pra, që do të thotë që mos bëj kur kompromis
pra për hir të pushtetit, mos bëj shumë asnjë kompromis për lojrat vogla politike, por të ngelem pra një njeri cili përqafon fort idealet parimet demokratike dhe nuk bën asnjë kompromis në kurrizë të qytetarëve shqiptar. Dhe modeli i tij gjithmonë më ka inspiruar të mendoj në këtë mënyrë të ecit të kem pra këtë rrugtim në politik. Më that pak më herët që në çdo 12 shtator përgjatë këtyre 25 viteve, si thua, keni marrë në një farë mënyre komente, përshëndetje, pra politikan, dhe kur thoni politikan, e keni fjalën për të gjithë spektrin politik, e kujtojnë sot babain tuaj për shumë dhe politikan të majtë? Po, ka patur politikanët të gjithë spektrin politik, qoftë edhe të majtë apo të djatë, ai ka qenë një njeri i cili kishte marrëdhënie me të gjithë dhe padyshim që është një figurë jo vetëm që i përket Partisë Demokratike, por i përket të gjithë Shqipërisë. Ndaj nuk ka patur asnjëherë pengesat nga familjarët. Ju personalisht për shumë keni marrë gjatë gjithë këtyre viteve? Në këtë 12 shtator një mesazh ngushëllues? Në varësi se kush ka qenë në krye të pushtetit apo ka ndodhur edhe në ditën e sotme, vura re që presidenti kishe bërë një mesazh urimi për ditën e sotme dhe e vlerësova një akt të tillë. Nuk ka asgjë të keqe. Mendoj që të gjitha institucionet në fakt duhet ta nderojnë figurën e Azem Majtarit, sepse pa figurën e tij, pa veprën e tij, nuk do kishim institucione ndoshta demokratike sot. Është nderuar gjatë këtyre viteve figura e Azem Majtarit? Siç e thash, unë mendoj që figura e tij sa kalon koha e bëhet dhe më e rëndësishme, jo vetëm për Partinë Demokratike, por i mungon dhe vendit në përgjithësi. Sepse me Ajsa mbaj mend të gjatë gjithë këtyre viteve zoti Berisha në çdo 12 shtator ka qenë tek memoriali i tij. Por them në tërsi, është të nderuar, nuk e kam fjalë vetëm për Partinë Demokratike. Politika shqiptare e nderon sipas te Ajsa duhet Azem Hajdarin? Mendoj që është nderuar dhe mendoj që kjo duhet të vazhdojë dhe për brezat që vinë. Pra, sepse duke kaluar koha dhe 25 vite që kanë kaluar, unë mendoj që ajo çfarë do ishte më e rëndësishme është që të rinë sidomos me që historia bënd vetën, ta risilte në vëmendje dhe ta shikonte këtë si shembull për të frymzuar shumë të rinë sot, të cilët shpeshherë, domethënë, demoralizohen nga politika apo politikanët dhe Azemi ishte një shembull i veçantë, sepse po të shikojmë sot politikanët janë larguar nga qytetarët e thjeshtë, janë larguar, pra parlamenti është kthyer si tu është shpudur në ato skutat e ngushta të interesave të ngushta politike dhe është larguar nga qytetari thjesht dhe të kuptoj se cilat janë vërtet interesat e tyre dhe të eci pra duke rezonuar në elektorat dhe në këtë mënyrë mendoj që Azemi ka bërë të kundërtën, ai e kupton të fare mirë që nëse nuk ke mbështetjen, pra fuqin e që t'japin qytetarë mbështetjen e tyre, atëherë nuk ke asgjë në politikë. Forca, e aty një buron forca dhe aty ti bësh pra i pamposhtur. Dhe ai atill ishte që luftonte si i pamposhtur. Mirë, për shkak se kishte kaq shumë mbështetje nga qytetarët. Në ceremoninë kujtimore, përmendët figurën e babait tuaj dhe roli i tij nëse ai do të ishte sot në politikën shqiptare. Çfarë do kishte bërë ndryshe sipas teje për Partinë Demokratike? Pra për këto që ka ndodhur gjatë këtyre viteve në Partinë Demokratike, çfarë do kishte bërë ndryshe Azem Hajdari? E para mendoj që do kishte bërë shumë gjëra ndryshe, jo vetëm dy vitet e fundit, por duke marrë parasysh qoftë dhe ndoshta edhe emrimin e Zotit Bashas sekretar nuk besoj se do ndodhte. Duke kaluar pastaj tek pse? Duke kaluar pastaj tek sepse ishte një njerëz që nuk fitoi vërtet zemrat e demokratëve në mënyrën që duhet. Ai ishte një njeri që u mbështet nga Zoti Berisha. Në atë kohë u mbështet Zoti Basha, në atë kohë pati mbështetjen e demokratëve. Mendoj nëse Azem Hajdari do ishte gjallë në atë kohë, ndoshta do kishte përkrahur më shumë Zotin Oldashi sesa Zotin Basha në periudhën që u bën ato. Po kjo s'ka rëndësi. Ajo çka është më rëndësishme më tutje në vendimet, sepse çdo gjë ka është shkak pasojë apo jo. Kështu që më tutje kur flasim për lënien e mandateve, nuk mendoj që Azemi do ta përkrante një gjë të tillë. Nuk mendoj që Azemi do të përkrante qoftë edhe bojkotimin e zgjedhjeve lokale që u bën në 2019-ën. Pra ishin disa hapa të cilët sollën në dëmtimin dhe pra në kohën që jemi sot
sot u mendoj që ishin to pikërisht to vendime që e bën e sollën Partinë Demokratike deri këtu. Dhe vendimet e gabuara i dan një kolpo shumë të madhe Partisë Demokratike. Pastaj shkojmë edhe te situata që jemi sot. Mendoj që para se situatën që jemi sot do ta përkrahte rikthimin e Sali Berishës? Kjo, mendoj se po do ta përkrahte, por po të ishte ai vet, ndoshta do ishte ai një potencial për të qenë. Kështu që është një histori që ne nuk e dim, nuk arrim do ta konceptojmë dot në kushtet e sotshme, por ama e di që ndoshta ajo çka ai do bënte mbi të gjitha, sepse unë nuk mendoj që po të shikosh rrugtimin e Azem Ajdarit në politikë, ai nuk është se interesonte shumë posti, pra pozicionimi brenda Partisë Demokratike, pavarësisht që ai ishte kryetari i parë Partisë Demokratike, them në momentin që u themelua, më tutje ai nuk ka patur asnjë post ministror, ka qenë një deputet, ka marr kryesimin e komisionit të mbrojtjes, por më së shumti ai ka qëndruar aty si deputet i katër rrethëve të Shqipërisë. Dhe si i tillë ai bënte çka është e mundur për të udhëtuar jo vetëm në këto katër rrethe, por në çdo cep të Shqipërisë për takuar gjithë shqiptarët anë mban. Dhe çfarë tregon kjo që për të primare ishte mirëvajtja pra e Partisë Demokratike, bashkëpunimi midis faktorëve të ndryshëm, ishte po ashtu mënyrën se si ai ishte shumë i zot në organizimin e Partisë Demokratike dhe në këtë mënyrë them që ai po të ishte sot, të ishte një figurë unitare, pra do mundoj në gjitha mënyrat që të bashkon të gjithë faktorët të ndryshëm që sot nuk flasim me njëri tjetrin, por pra shumë unë mendoj që ai do ishte një bashkëpunues shumë i mirë dhe do dinte si të komunikonte për të lënë më një andasit që shpesh lidhen me interesat e ngushtë politikë dhe të inkurajonte më shumë frymë bashkëpunimi, por edhe vëmendje ndaj qytetarëve shqiptarë dhe jo vetëm pra të rim, më thënë, faktor politik me njëri tjetërin, duke mos zgjidhur shumë gjëra përsa i përket interesit publikut. Me që se kam këtu, Rodinando, da opinionin tënde edhe për zhvillimet e fundit politike, një koment të shkurtër, por kisha edhe një pyetje. Lidhur me vrasjen e Azem Ajdari në 12 shtator të vitit 1998, ka ndonjë enigmë ende të pasbardhur për vrasjen e babait tuaj? Patjetër që enigmat kanë qenë të situash të vështira në rrethin familjar dhe si e bie e tij mund të flas në prizmë personal që mund të ketë ende enigma, por ajo çka është më rëndësishme ishte që Azemi ishte një njerëz që e donin shumë njerëz dhe e përkranin shumë qytetarë shqiptarë dhe vërtet ishte një njerëz shumë i veçantë dhe sot prandaj mbetet heroi i demokracisë. Dhe fakti që i ndodhi ajo vrasje ishte një pabesi dhe ishte një vrasje politike. Në aspektin e le të themi e drejtësisë, kjo është një çështje e mbyllur. Por si thua, janë evidentuar ekzekutuesit, por urdhëruesit. Kush urdhëroi vrasjen e Azem Ajdarit? Është kjo diçka që ju mbetet ende, ju peshon ende dhe kërkoni zbardhjen e saj për të ditur se kush urdhëroi vrasjen e babait tuaj? Tani, e vërteta është që kanë kaluar këto vite, 25 vite, dhe ne si familje jemi munduar që mos ta kthejmë këtë në një debat i cili pastaj më tutje do na çonte në më shumë pesimizëm apo në një mënyrë që ta kthenim atë dhimbje në forcë. Përse mendoni se nuk do gjendet, apo? Sepse situatat në atë kohë kanë qenë shumë të vështira, kuptohet, dhe duke qenë se kur flasim për një vrasje politike, flasim edhe për shumë pikpyetje që jo vetëm në Shqipëri, po dhe në vendet e tjera është shumë e vështirë ta zbulosh, se cila është vërtet ajo që është e vërteta e kësaj historie. Por ajo çka është e rëndësishme është që ne të bëjmë çka është e mundur që të ngrejmë figurën dhe veprën e Azem Ajdarit dhe ta i të mbetet një figurë e rëndësishme për demokracinë shqiptare dhe qoftë edhe për të rinjtë e brezit të rinj. Okej. Mirë, sikur se thash, do doja një opinion, Rudina, edhe për sa i përket zhvillimeve të fundit në Partinë Demokratike. Shihni një bashkim së fundit mbi të gazmend bardhjet të Sali Berishës dhe çfarë do të sillë ky bashkim në opozitën shqiptare? Besoj që çdo lloj bashkëpunimi është i shëndosh dhe
Pa dyshim që kjo risi është një zhvillim pozitiv për Partinë Demokratike, për të patur sa më shumë komunikime dhe unifikim të qëndrimeve dhe parimeve të dyja palve. Nuk do i quaj pal, por do i quaj si deputet të cilët kanë vënë përpara tyre parimet, përpara interesave personale. Kështu që nëse ne bashkojmë rreth ideve dhe parimeve, mendoj që do t'i lëmë një anë dhe ndasit personale. Po, por nuk duhet harruar një aktor tjetër rëndësishëm në të djathën shqiptare, në opozitën shqiptare, si kurse është Lulzim Basha, i cili ka është ligjërisht kryetari i Partisë Demokratike, ka logon dhe ka vulën. Sa e vështirëson kjo opozitën që do të bëjë Sali Berisha dhe Gazmen Bardhi? Nuk besoj se do ta vështirësoj, sepse shikosh vetëm zgjedhjet në Kukës, sot e kësaj dite zoti Basha nuk është në gjendje të ketë një kandidat në Kukës, kështu që duket qartë që ai është një njerëz i cili nuk ka shumë mbështetje dhe nuk është në gjendje të gjejë qoftë edhe një kandidat në Kukës. Ndaj mendoj që gjithë rezonanca do varet nga veprimet ose nga aksioni politik që do bëj grupimi i Zotit Berisha, por të gjithë ata që vërtet e ndjejnë veten opozitar dhe duan të kenë një lloj rotacioni politik të shëndoshë në Shqipëri, mendoj që të gjithë ata nuk do mbeten pengi një lloj vule apo një lloj logoje. Do ecin përpara dhe do ta lënë Zotin Basha në çmendurinë e tij, siç e ka marrë këtë rrugë dhe nuk besoj se do jetë në një faktor shqetësues qoftë edhe në elektorat. Kështu që ajo çka duhet të ndodhë dhe lufta jonë është me pushtetin aktual, me Edi Ramën dhe duhet bëjmë çka është e mundur për të patur një rotacion politik dhe të japim mesazhe të më të a mos rrezikon që lufta beteja e Sali Berishës të vazhdojë të jetë ndaj Lulzim Bashës dhe jo ndaj Edi Ramës sikurse duhet të jetë. Opozita duhet të shpalli luftën e saj kundër qeverisë. Edhe ashtu është duke bërë. Në këto momente që flasim, të paktën në ato opozitë që unë bëj pjesë dhe me njerëzit që unë ri, është opozita vetme që flitet dhe a mund të ishte më mirë, patjetër që mund të ishte më mirë. Dhe unë sa po e thash pak më parë, që duhet ketë bashkëpunim, duhet ketë bashkim të njerëzve rreth ideve dhe parimeve dhe jo të ketë prandasi të opozitës, sepse kjo vetëm shkatron dhe zbe aksionin opozitar, kështu që unë mendoj që nëse ne arrim ta te kalojmë këto si ngërç që kemi, pa dyshim që do ketë vendi dhe Shqipëria ka nevojë për një lloj ndryshimi dhe unë besoj që nëse ne vazhdojmë këtë rrugë ose akoma më te kemi njerëz më shumë që na bashkohen, pa dyshim që do ketë. Faleminderit shumë, Rudina, për intervistën. Faleminderit.